Punuesit do të protestojnë në rast se çmimi i energjisë do të rritet. Kreu i sindikatave Gzim Kalaja tha se është e papranueshme rritja e çmimit të energjisë elektrike, por qytetarët dhe se kundërshtimi i saj do të bëhet me anë të protestave masive në të gjithë vendin. Kjo konferencë kombëtare do të marrë vendimin për zhvillimin e protestave jo vetëm në qytetin e Tiranës, por në gjithë qytetet e Shqipërisë. Nëse qeveria shqiptare do të marrë këtë vendim të mbrapsht që dëmton interesat e punuesve të Shqipërisë në lidhje me ngritjen e çmimit të energjisë elektrike. Sipas kreut të sindikatave, marrëveshja me FMN do të çojë në rritje të çmimit të energjisë dhe çdo argument tjetër që do të përdorë kryeministri është thjesht justifikim. Çdo justifikim që përdoret nga ana e qeverisë shqiptare do të hekim fashën, do të vendosim fashën, nuk do të ketë ngritje të energjisë elektrike, nuk është se heqja fashës nuk sjell pasojë tek njerëzit, ne themi që të gjithë konsumatorët të cilët do të harxojnë deri në 300 kW, sigurisht që do të preken nga ngritja e çmimit të energjisë elektrike dhe kësaj që e preken në radhë të parë janë shtresat vulnerable, shtresat nevoj. Ata që do të preken më tepër si pas sindikalistëve janë grupet vulnerable, të cilët do të paguajnë një faturë energjie më shtrenjtë se aktualisht.